Të shtunën rreth orës 21:30 minuta në stacionin policor në Kamjan, 61 vjeçari, personi me iniciale KM nga fshati Bogovin, ka denoncuar një orë më parë në shtëpinë e tij ka ardhur personi panjohur. Kur ka dalur jashtë, personi i panjohur e ka pyetur se pse ka goditur veturën e dhëndrit të tij dhe me pistolet e ka goditur në pjesën e parë me të buzës. 61 vjeçari është dërguar në Spitalin Klinik të Tetovës dhe pas marrjes së ndihmës së parë është dërguar në Klinika të Shkupit. Punohet në zbardhjen e plot të rastit. Të shtunën rreth orës 19:15 minuta në sektorin për punë të brendshme në Tetovë, është denoncuar prishje e rendit dhe qetësisë me të shtënë nga armzjarri në fshatin Saraqin. Nga ana e policisë është dalur në teren dhe është konstatuar se në shtëpinë e 24 vjeçarit ZT gjatë një hengu familjar është shtënë me një pistolet gazi të tipit Ecol, të cilin e ka posjeduar pa leje. Gjatë kontrollit janë gjetur dhe marrë 8 gzhoj të plumbit 9 mm, janë marrë masa për zbardhjen e plot të rastit.